pakte, tash e bo, nuk i ndonjë trem para kamerave, se ne i kete i kalu ato çdo ditë në përputhëm, për sa muaj rresht ke qëndru atje? 3 muaj e gjysë, tash mu ka bo si një që bojnë dy. Si një që bojnë dy. Do më thonë, aventura ka përfunduar për ty disa javë, pa çfarë shihet kalon këtë kjo aventura ndë? Bittersweet. Bittersweet, ha? Sweet and sour, a që kam i thonë? Sour patches. Sour patches, po mirë për dikon sour patches janë ato bombonat e preferum të jyne. Po besoj ka qenë një aventur... Po njësta për vetës për qatë po, dhe e thash. Ka qenë një aventur shumë e mirë dhe e thash që ushën fillim që Andi sonte në intervjistën e partë dhe të shuaj kurrejtjen, kurreshtjen në gjitha pyjtje që keni dhe po besoj që i shuni dhe Andit në numër të madhë në Instagram. Instagramit ka fluturu, do me thonë, sa followersa për momentin? 324 dhe kur ke para se me fillu këtë aventurën e re, ke qenë të 2-3 mijë, ja? Jo, as qatë si kom pas 1500 nështë? 1500, do më thonë krejt kjo ka ndodhë në një periudhë shumë të shpejtë. Si po e menaxhën këtë këtë vëmendje, Andi? Thëmë drejten, jo më befasua dhe vetë që e kom menaxhu që ka që mirë. Po? Se është ashtu instant fame. Po? Po është një me, një knaci jashtë.